për 2 ditë me radhë në Hotel Koloseu në Shkodër është zhvilluar seminari për strategjinë dhe planin e veprimit të Autoritetit të Komunikimeve Elektronike dhe Postare për vitin 2018. Pjesë e diskutimeve janë bërë edhe masat që AKEP do të marrë për investime në broadband, masat për mbrojtjen e të drejtave të pajtimtarëve dhe shërbimit, sa më cilësor të internetit dhe telefonisë. Sipas kryetarit të Këshillit Drejtues të AKEP Tirani, Ilir Zela, këto masa pritet të përmirësojnë edhe më tej shërbimin dhe konkurencën. Zgjodhe qytetin e Shkodrës për të diskutuar për strategjit dhe planin e tij të veprimit për vitin 2018. Ne po diskutojmë të gjitha masat që AKEP do të marrë gjatë vitit që vjen, lidhur me nxitjen e investimeve për shërbimet broadband, lidhur me shtimin e konkurencës në ofrimin e shërbimeve të komunikimeve elektronike, dhe lidhur çfarë është më rëndësishme edhe me masat për mbrojtjen e të drejtave të pajtimtarëve, të shërbimeve telefonisë, internetit, të mobile dhe fikse. Dhe mendoj që po bëjmë një punë të mirë duke i planifikuar këto masa, që të mund t'i kenë njerëzit shërbimet e komunikimit elektronike me cilësi sa më të lartë dhe me çmime sa më eficiente. AKEP po diskuton me përfaqësues të malit të zi për uljen e tarifave roaming për dy shtetet. Një nga gjërat e reja që ne po diskutojmë dhe shpresojmë që të gjejmë zgjidhje për pajtimtarët është që të ulim tarifat e roamingut dhe jemi duke diskutuar edhe me rregullatorin e malit të zi për të nxitur një marrëveshje me dy qeverive tona që tarifat e roamingut midis pajtimtarëve udhëtues nga mali i zi në Shqipëri dhe atyre udhëtues nga Shqipëria në malin e zi të bëhen të barabarta me tarifat e shërbimeve brenda vendit. I pranishëm në këtë seminar ishte edhe drejtori ekzekutiv i Autoritetit të Komunikimeve Elektronike dhe Postare në Malin e Zi, Darko Glurovic. Ky i fundit shprehet se bashkëpunimi midis dy agjencive ka qenë i frytshëm, duke zgjidhur një gamë të gjerë problematikash duke përfshirë edhe interferimin e frekuencave. Pa në početku bih htio ipak da kažem. Drejtuesit si të Shqipërisë dhe të Malit të Zi bashkëpunojnë shumë mirë me njëri tjetrin. Fal këtij bashkëpunimi janë rregulluar të gjitha problematikat që kanë lindur me kohën së bashku me interferimin e valeve. Mali i Zi vitin e kaluar ka prezantuar shërbimin LTE, ndërkohë që përsa i përket problematikave janë shfaqur të tilla në zonën qendrore dhe detare të Malit të Zi me ndërhyrje frekuencash. Megjithatë, fal bashkëpunimit edhe të ambasadave dhe ministrive përkatëse të të dy shteteve, është përmirësuar shërbimi për gjithë përdorosit e Malit të Zi për të shfrytëzuar në maksimum shërbimin, ndërkohë që njëjta gjë shpresoj të bëhet edhe në vazhdimet e për qytetarët shqiptar. Roli kryesor i AKEP është që të promovojë konkurrencën dhe investimet në infrastrukturën e rrjeteve të komunikimeve elektronike dhe postare, si dhe mbrojtjen e interesave të përdoruesve.